Mas pari, duhet me e di që kur ka filluar, me të dhënë ligj funksionan, dhe çka është kryer në mandatin tim si minister. Udhëzimi administrativ, që ka lejue liberalizimin e vizat, liberalizimin e tregut, se men të vizat e juja, liberalizimin e tregut, dhe ajo që mund t'ju them, do thot saj përket homologimit, është ligji që sankcionon, dhe as më shumë, as më pak, nuk kom vepruar ma shumë se ligji. Ne kemi pas debat po me kryetarin e kuvendit, kur ka qenë antari komisionit, dhe e kom thonë qarë dhe për e thamë, pa ndryshim të ligjit, nuk mund të ndryshojës as udhëzimin administrativ, as nuk mundesh me marë as një veprim tjetër. Dhe kjo është ajo, e keni pushtetin, i keni numrat, urnane, bjenin kuvend dhe ndryshone. Dhe ju kisha lutë që mos mereni me thashet theme. Pa shumë vendime, po besoj raportin e dorëzojmë për 100 ditë, mirë po njani pe vendime vëtazojmë të mira, është edhe dhënja mendimit pozitiv për heqin e homologimit, që është nisë me grupit parlamentar të lëvizis dhe vendosje. Do të heqin? E, jo, ty se votën, se ke votu herën e kalume. Se ke votu herën e kalume, ke pas mundësin, tash mas i kalon, ti nashtë adhe që dorën, po, se ke votu. A, thatë që janë thashetheme, nuk janë thashetheme, është marveshja, që e kene nëshkru, s'po ta nxesun, nuk e thashetheme, e kene nëshkru, është nëshkrimi e të aty. Te këzëtri Mustafa, kujdes me fjallorin, nuk thash asë shpifje, asë kur gjë, thash 10 milion euro ma shumë, keni leju shpenzim si sa që ka qenë e lejuar, me bugjet. Asa e nuk është shpifje. Ajo në gjithë paret? Ajo në gjithë paret, ministrit? Ajo në gjithë paret? Ajo në gjithë koferat? Ajo në gjithë koferat? 10 milion euro, unë s'ka nevoj kërkush me mbesu, edin bujqit. Qëtësi ju lutem të përfundan ministri fjallën? Edin bujqit, që i kanë marë vendimet, halos i kanë marë paret, se keni lëshu vendime për mbules. Kjo shkelje ligjit për menajgjim financa publike. Ndërsa edhe të këzotri Homzan vjen mirë që e pranut që paret s'kanë qenë bugjetume. Në dhënë paret që i gini fut aty, në atë ligjë s'janë kërkun. Ajo ka qenë dëshirë ma tepër, mundësi të realizimit varën nga bugjeti. Bugjet s'ka pas. Normal që ne do të bojmë edhe pakonerim më këmbjes edhe rishikimin si mas dizajnimi që i bojmë na, se për këtë gjo edhe në ka dhonë mandatin qytetarit.